Gjendjet ju thot që nëse ju i plotësoni pikat 1 deri në 7, këto masa do hiqen. Ër gjithmonë mbetet e vakët, e përgjithshme, dhe t'ju them të drejtën, sa janë të padrejta ato masa, e tregon vetë momenti kur janë marë ato masa. Ato masa janë marë pak dit, mbasi njerëz të ardhur nga Serbia kanë sulmuar NATO-n dhe kanë plagosur rënd disa ushtar të NATO-s. Prandaj, që nga momenti, mënyra se si janë vendosur, shpejt e shpejt, edhe mënyra se si nuk ka një vizion pse u vendosën dhe si mund të hiqen, tregon që Bruxelli e ka futur veten në qërcokak me këto masa. Kështu që ne më së paku mund të ndikojmë në heqjen e tyre. Për ndryshe cilat janë përditësimet e të fundit, me që tani e përmendëm NATO, do të ndalemi pak, ishit edhe në një vizit në Bruxelles, si po vlerësohet gjendja e sigurisë aktualisht në veri të vendit? Po tani, ka një hendek mes vlerësimit të dy aspekteve të sigurisë. Ndërkohë që qytetarët e Republikës Kosovës ka një respekt të jashtëzakonshëm për institucionet tona të sigurisë, të cilat janë të gatshme dhe në gjendje të ofrojnë siguri për gjithë qytetarët e vendit. Kemi përpjekje të vazhdueshme të Serbisë, qoftë përmes një demonstrimi të pranisë ushtrisë përgjatë kufirit, qoftë përmes destabilizimeve të vogla, qoftë përmes 24 shtatorit, qoftë edhe përmes trajnimeve të ndryshme që bëhen edhe sot, në këtë moment që ne po flasim, në për kazernat ushtarake të Serbisë trajnohen të rinjë, sërb, të cilët për një ditë kur do duan ta sulmojnë Kosovën në çfarë do lloj mënyre. Nuk them që do të ketë një sulm të hapur me ushtri, sepse në fund të fundit ne kemi NATO-n, kemi praninë e NATO-s, kemi KFOR-in. Prandaj ka një është vështirë ndërkohë që janë rritur standardet e sigurisë jashtëzakonisht shumë për shkak se kemi trupa si FSK-ja ashtu edhe policia të trajnuara mirë nga ndërkombëtarët edhe shumë të përgjegjshëm dhe të përgatitur. Në anën tjetër vazhdimisht edhe trupat e NATO-s. Po, vazhdimisht duhet llogarisim që nga Serbia duhet presim në çdo moment gjithçka. Është e vërtetë që numri i ushtarëve të NATO-s është rritur shumë në raport me numrin që ka ekzistuar më parë në Kosovë, edhe është rritur edhe ndërgjegjësimi që nga vjen rreziku. Ndonë se shtimi i numrit të trupave të NATO-s në Kosovë është natyrisht me shumë arsye, absolutisht i arsyeshëm. Në fushën e diplomacisë, zonja Gërvalla a dërgon sinjal negativ që në Kosovë nuk ka stabilitet, nuk ka siguri? Po në Kosovë siguria kërcënohet nga fqinjët. Kjo është ajo, sepse nuk mund të gjykosh vendin si pas standardeve të zvogluara nëse kërcënimi kryesor vjen nga fqinjët, nuk vjen nga vetë vendi. Ndryshe do të ishte nëse standardet e sigurisë do të kërcënoheshin nga akterët brenda vendit, nëse policia dhe ushtria jo nuk do të ishin në gjendje të ofronin sigurinë për qytetarët tanë. Dhe prandaj është e nevojshme, NATO ka ardhur për të mbrojtur Kosovën jo nga vetë vetja. As në vitin 1999, as në vitin 2024, NATO-ja nuk ndodhet në Kosovë për ta mbrojtur Kosovën nga qeveria e saj apo nga qytetarët e saj, por vetëm nga një fqinj i cili edhe 25 vjet pas luftës vazhdon të jetë një fqinj agresiv, i cili çdo kohë mund të llogaritet që mund të ndërmarr veprime të cilat janë të pakontrollueshme. Prandaj në NATO kur isha ditët e fundit, e para pata takime me shumë përfaqësues të strukturave më të larta, edhe ushtarake, edhe civile. Takova ambasadorët e Quintit, për shkak se formati i Quintit është i njohur edhe në NATO. Edhe pata vërtet biseda të jashtëzakonshme ku e kuptova që e kanë kuptuar mirë se çfarë rreziku i kërcënohet Kosovës nga Serbia, e kanë kuptuar qartë mesazhin e 24 shtatorit. Siguria fokusi i këtyre të natyrisht në NATO absolutely. Për sigurinë kemi folur, por kemi folur njëkohësisht edhe për rrugën konkrete që mund dhe duhet të ndjejë Kosova për antarësimin në NATO. Nuk e fshehim që antarësimi në NATO është një prej prioriteteve tona kryesore, sepse mendojmë që jo vetëm për Kosovën, por gjithë rajonin tonë, antarësimi i sa më shumë vendeve të rajonit tonë në NATO do të jetë garantues për më shumë siguri dhe më